Amor é bucura, amore, se te lás em basta paz. Amor é bucura, amore, se te lás. Basta paz. Se te lás, se te lás, se te lás, basta paz. Se te lás, se mendoj se nuk ka mënyrë më të bukur se sa të nisim kështu episodin më të ri të emisionit tuaj të preferuar të pasdites. E padyshim që është emisioni pastel në këtë atmosferë kaq të bukur, në një atmosferë kaq të ngrohtë, në fakt jam shumë e sigurt që edhe biseda do rihet në të njëjtën mënyrë. Realisht biseda do jetë shumë speciale sepse ne gjithmonë themi për çdo puntat speciale, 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 por asnjëherë nuk e keni parë një pastel të sotshëm. Ai pastel i cili do të jetë dhe të kompletuar. Absolutisht, përveç se të kompletuar, edhe tema do jetë komplet ndryshe nga ato që ne jemi mësuar që të shikojmë deri më sot, apo jo. Ashtu. Nga promoja gjithatë të cilët kanë qenë sot para ekraneve televizive të televizionit 21, besoj se tashmë e din se kë kemi të ftuar sot. Meqense sot nis edhe fushata zgjedhore, ne kemi vendosur që sot të flasim në fakt për zgjedhjet lokale 2021, mirëpo në pastel ju e dini se flitet për gjithçka përveç se për politikë. Kështu që gjithmonë temat dhe të ftuarit tanë të cilët ulen në këndit të ftuarve, vin këtu për të zhvilluar tema edukative. Një e tillë është edhe tema të cilën ne do ta zhvillojmë sot me të ftuarit tan. Temën kemi vendosur që ta kemi se si të kemi fushat zgjedhore sa më qytetare. E kush më mirë në fakt se bartësit e listës mund të na flasin në këtë temë, kështu që me shumë kënaqësi ne sot do t'i ftojmë ata për të zhvilluar këtë temë dhe një fakt shumë të rëndësishëm valon që dua ta përmend që nga fillimi është se sapo u takuan, patën biseda shumë dhe një raport të themi shumë miqësor. Ky mendoj se është edhe një shembull shumë i mirë edhe për gjithë votuesit, pavarësisht se cilës parti i takojnë apo jo. Është komplet e kundërta nga ato që cilët mund ta bëjnë portalet ose mediumet e kanë krijuar një lloj ideje sikur janë kundërshtar të përbetuar, pra edhe asnjëherë nuk i flasin njëri tjetrit. Kurse realisht ata e dëshmojnë të kundërtën, kishin një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë përderisa janë bashkëqytetarë të po të njëjtit vend. Aty ku edhe do të kandidojnë. Janë tre personazh në të cilët vijnë nga tre profile të ndryshme. Kemi të ftuar zonjën Sermine Purini, të cilën gjithë ne e njohim për kontributin të saj, kontributin e saj të dhënë për kaq shumë vite në kulturë, është drejtoreshe e Qendrës Informative Kulturore, ndërkaq sot vjen në cilësinë e bartësës së listës nga radhat e BDI-s. Pastaj kemi edhe zotrin Ridvan Bajrami, i cili është me profesion mjek kirurg, ndërkaq sot vjen si bartës i listës nga Besa dhe në fund kemi Zudi Enuzi, i cili është si përmarës, kurse kësaj radhe vjen në cilësin e bartësit të listës nga radhët e Aliancës për Shqiptarët dhe Alternativës, pra ASHAA. Ashtu, e tani mirë presim të ftuarit tanë, që të vinë në bashkangjitën në studio dhe është koha që të nisim të bisedë. Përshëndetje, mirë se vini, knatësit ju kemi. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vini, knatësit ju kemi. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, mirë se vini. Mirë se vini, knatësit në pak ju kemi.
sot 3 parti. Nuk ishim mundësi që ta kishim edhe partinë 4, shkaku që nuk arritëm që të kemi një kontakt në fakt dhe të ftojmë. Mirë, po gjithsesi, ju kemi ju për të zhvilluar sot temën. Pyetja ime e parë, para gjithçka është të di, se pse një drejtoreshe të Qendrës Informative Kulturore, pse një sipërmarrës dhe pse një mjek kirurg vendosën që t'i futen politikës? Filloj unë atëherë. Po, zonja, pa tjetër do t'ja jam. Ladies first. Sepse politika ka nevojë për neve, për gratë, si pikë spari. Do me thënë, të gjithë intelektualet e kanë të domosdoshme të miren me politikë, për shkak të mirëqenjes, për shkak të jetës më të mirë, për shkak të kontributit se cili aty ku kontribon edhe ku jeton. Unë jam si gjenerat, do me thënë, kur shumë e kishim gjendjen më të vështirë. Atëherë, kur nuk kemi pasur mundësi të kyqemi në jetën kulturore, të kontribojmë për vendin tonë, atëherë, kur politikat për ne i ka bë dikush tjetër. Dhe deri në vitet, kur filluam të marim hisën tonë. Dhe në këtë mënyrë mu dha mundësia që të më ipet në udhëheqje Qendra Informative Kulturore, ku e pata mundësin që të veproj në qytetin tim, në qytetin e Shkupit, e posaçërisht në komunën e Çajirit, gjithë ai mbledh që më ishte mbledhur në shpirt. Kështu që, do me thënë, hyna kësaj punës dhe fillova me një herë që të ketë aktivitete sa më shumë duke ndruar programin tërësisht të Qendrës Informative Kulturore dhe ku bëra thirrje që të gjithë artistët i ken dyert e hapura në atë institucion. Jo që nuk ishte e vështirë në fillim, se përsëri pushteti u mundua që në disa, kur e pa që Qendra Informative Kulturore, do me thënë, po jep një fuqi të kulturës në qytet Shkupit, atëherë filluan mediat të atëhershme të më sulmojnë se në Qendrën Informative Kulturore po prodhohet kultura shqiptare. Sepse edhe bashkëpunimi aty u bë mes rajoni, do me thënë Shqipëri, Kosovë, edhe kështu me radhë. Mbas një kohë, gazetari mirë njohur Milenko Deshti të depërtoj t'i mban emisionet në qendrën ku unë udhëheqë, edhe që t'i mban emisionet njeriu, personi që ne shqiptarët në shumëzoj keme zero. Kështu që edhe në atë ko ishte një luftë e madhe mes meje edhe kryetarit të qytetit të atëhershëm, Koce Trajanov, dhe me këmë ngulje i thash atëherë ose unë këtë qendër, ose Milenko janë këtë qendër. Kështu që fitova unë, forca normal. Forca femrës ja dolin banë. Forca femrës ndoshta. Por edhe ndoshta edukimi im, si në rini, që urita në një familje, që më edukuan me frymë kombëtare, që më edukuan, do me thënë, me tradita shqiptare, dhe e kisha mundësin që atë arsenal që e kisha të fshehur mbrenda meje, ta shpalos në vitet që më erdhen prej Qendrës Informative Kulturore. E qartë. Tani, zotri Ridvanit, na tregoj arsyen kryesore se cila e bëri, do me thënë, që të marë hapin për të bërë pjesë e jetës politike në vendin tonë. Spari ju përshëndes juve, pranishme dhe uroj suksese në kandidimin për këshilltar. Unë me dy fjallë do e kësha përmredhur, nëse nuk mirësht ti me politika, atëherë politika mirët me ti. Okej. Një përgjigje shkurt, mirë po me një mesazh për mbrenda. Zudi, si ndodhi që një sipërmarrës, një udhëheqës, një prej hoteleve tashmë të njohura në vendin tonë, vendose, në fakt, unë, kur të kisha pa, isha habit, nuk e di pse më erdhi që di Zudin të shihja Bartës Liste, apo pjesë në jetën politike. Qëfar ndodhi, pse vendose t'i futesh e politikës?
e njëjta është sikur përgjigja e zotrit Ridvanit. Mirë, po unë do e shtjelloj, pak do e spjegoj pse... Kanë nevoj në fakt shikuesit për një shtjellë. Kanë nevoj, për atë edhe përdu me desha të cek pse u fute edhe unë në politik. Politika filloj dhe miret, jo me mu personalisht, po me gjithë qytetarët. Dhe duke i pa problemet që i kemi edhe në shtetë, por sidomos në Qajirë, ka shumë probleme të cilat unë nuk shifsha zgjidhje. Nga politika 20 vjeçara e fundit. Nuk është hera e parë që më është ofru të kyqen politik, mirë po për arsye të mija nuk jam kyqër më herët. Dhe tash nuk ishte le të kyqem sepse kam menduar më shumë kohë, nuk kam dhënë përgjigje më njëherë se po kyqem. Mirë po duke i pa hallët e qytetarëve, duke i pa problemet me të cilat ballafaqohemi për çdo ditë në Qajirë, dhe duke pa keq kuptime, duke e pa se nuk kanë as idejen e zgjidhjes probleme, po vetëm krijojmë më shumë edhe më shumë probleme. Edhe tash është letë prej jashtë ti detektosh problemet dhe thua kjo nuk bën, kjo nuk bën, kjo nuk bën. Po duhet me një moment edhe të thuash, po nëse ajo nuk bën, si mund ndryshohet kjo, si mund ndryshohet, atër futesh në politikë dhe unë mendoj dhe besoj, shpresoj, se me futjen politikë ka shumë gjërat cilat munden me shumë pak punë, vetëm me pak sinceritet, me pak mund, shumë punë të cilat vetëm i kemi 20 vjetë, mundet zgjidhen, pa problemë. Tash isha lidhe dhe me zonjën Sermine. Zonjën Sermine është një gjenerat pak ma e hershme dhe atëherë ka egzistu një politik tjetër. E dim edhe ish Jugoslavia, edhe para luftës 2001, edhe viteve 90-80. Këto ka më vujt për disa gjëra. Muam dhe më shumë që nga 2001-sha unë kisha informata prej prindve, prej familjes, prej televizionit, prej atëherë lajmeve, lufta në Kosovë, kisha informata se çka po ndodhë, edhe pse i kisha 18 vjetë, 17 vjetë, 19 vjetë, mirë po prita ato që s'kan mund të realizojnë gjeneratat tonë e parshme, të realizojmë ne tash pas 2001-tës. U kry lufta, u nënshkruajt marveshje e Ohrit, tash do jetë gjithë shka në regull, mrenda 2, 3, 5 viteve, s'po saktësoj, duhet kryet marveshje e Ohrit. Marveshje e Ohrit ende sot që flasim nuk është kry. Ende sot që flasim në Qajirë ke banjot e pa pointim politik apet, se e di formatin e emisionit, mirë po ke fmi që nuk munden të pinë ujë në shkollat tona, të cilat në i kanë lanë, i kemi ato shkolla, ne vetëm duhet t'i meremetojmë me pak punë, zdua të asgjash, me shumë pak punë, vetëm pak sinceritet munden të regulojë. Kemi një shembull tipik, mund të them shembull shumë negativ, po duhet të cek, kultura shqiptare më shumë se 10 vite renovohet një teatr shqiptar. Renovohet, nuk ndërtohet. Nuk është projekt i partisë, nuk është projekt politik, nuk është projekt, është projekt i kulturës. A janë shqiptar, a janë njerëz, po. 10 vite renovohet ajo. Dhe u hap zdi para save 2, 3, 5 muaj, nuk ka rëndësi, vetëm kultura shqiptare 10 vite, ajo është ndërtu një sistem të cilin ne nuk e duam atë sistem, nuk e pëlqejmë. Mirë po ajë teatr 10 vite nuk u regullu nga partia jonë në pushtet e cila është ajo që është, dhe nga kryetarët e komunave të cilat i kishim, edhe i kaluare edhe i tashmi. Arsyeja kryesore është kjo, shkollat i kemi në gjendjet mjerushme, prindët finansojnë të meremetojnë klasat me meremetime shumë të vogla, nuk themi ndërtojmë një shkollë, të apajmë një shkollë si që bënë në Kozle, shkolla fillore Kiro Gligorov, ajo është për neve shkencë, ne s'mund të apajmë ata. Po s'paku të mujmë shkojmë, fëmijë tanë shkojnë toalet dhe të mujmë pinë ujë dhe të ketë një mësim normal, që të mundet shkonë ta kryjnë mësimin ashtu si duhet. Tash kjo nuk është bo, arsye ka edhe shumë, zduat asgjash, po
ato kryesoret janë këto. Tash unë duhet të mirem. Kjo është pika në fakt ku duam të ndalemi në këtë pjesë. A bën vetë? Është një vërejtje të vogël. Përmendët marrveshjen e Ohrit edhe vërejtja është kjo që do flasin vetëm për çajirin, domethënë pa u futur në për politika të tjera. Aq pse u futa në politikë? Unë atë spjegova se atëherë kam qenë i ri. Ajo është në fakt që ti jemi zëri i popullit dhe ne këtu kemi shumë nga pyetjet të cilat na kanë ardhur në përjetë sociale dhe që duan ti marrin përgjigje gjithë ata të cilët po na ndjekin. Të qëndrojmë është tek çajiri. Tek çajiri. Apo vetë pak, vetë ta pyes diçka. Patjetër. Zotri Zudin ose Zudin. Lirish Zudin. Në cilën shkollë vizitove Zudi? Që nuk është nuk janë toaletet e renovuara ose nuk është shkolla e renovuar ose asnjëherë s'ka qenë renovuar. Ose çfarë informacione ke se çka janë ato punë që janë bënë në komunën e Çajirit? Cila shkollë? Cilën shkollë vizitove që i dha këto kritika? E para shkolla Ismail Qemali, shkollën që ta vizitoj unë është pak problem se tash jam në politikë edhe është problem ty unë të inspektoj. Po jo, derisa kritikon duhet Po edhe nëse... si kandidat duhet një vizit ti të bësh për me dhënë argumente që nuk janë shkollat e renovuara. Shkollat janë të renovuara. Mundemi të themi se janë kapacitetet e larta të nxënësve aty që duhet të shtohen edhe renovohen me të madhe. Kulmet e krejt shkollave janë ndru, dritaret e krejt shkollave janë ndru. Toaletet janë të renovuara, klasat janë të renovuara, bankat, karriket, krejt. Unë nuk them që s'ka nevoj, ka nevoj edhe shumë, edhe çdo herë do të ketë nevoj. Për atë jemi kandidat që edhe ne në mandatin e ardhshëm të kontribojmë edhe më shumë. Ama nuk mundeni me thanë. E dyta, Ministrinë e Kulturës e keni pas 2 vjetë, sa i përket teatrit. Çka boni Ministria e Kulturës? Do me thënë me minister t'juj, e nuk e përshpejtoj punën e teatrit. Më falni, do doja t'ju ndërpres, t'i lejmë Flora në këtë gartë të nxehtë, edhe pse nuk deshim që të kishim debat. Do jetë pak më vonë në Klik Plus për gjithë ata të cilët duan në fakt të marrin shumë nga këto përgjigje të cilat u nisën në pastel, mirë po do vazhdohen në orën 21:30 në Klik Plus me Fatmir Aliun, ai i cili ka në fakt edhe kandidatët për kryetar të komunës së Çajirit. Do ndalemi te Çajiri, meqense unë vetë takoj kësaj komune, gjithsesi jam e detyruar të qëndroj neutrale në këtë temë, unë vetëm dua t'ju bëj pyetjen se si mendoni se zhvillohet aktualisht jeta në Çajir. Mirë, po shumë shkurtimisht sepse dhe kohën e kemi të kufizuar dhe kemi edhe shumë pyetje tjera për të cilat duam përgjigje. Do ta nisim nga zotëria Ridvani, nuk e di nëse i takoni ju komunës së Çajirit, mirë, po si mendoni se zhvillohet jeta në Çajir? Jeta në Çajir është normale si çdo komunë tjetër përpos vështirësive të cilat sot komuna e Çajirit ka lidhur me komunikacionin. Cilat janë vështirësit më të mëdha të cilat ju i shihni në komunën e Çajirit? Është vështirësi një ka në komunikacion ku s'paku afërsisht 100.000 banorë, domthonë duke përfshi komunën e Çajirit, komunën e Butelit, të Shutkës dhe pjesën tjetër, domthonë ka vetëm një rrugë për të kyçur në qendër të qytetit. Kështu që nga mëngjesi deri në mbrëmje komunikacioni mos tham që është haos. Vështirësi ka tjera, domthonë përsëri në sektorin, domthonë arsimit, ku cilësia e arsimit ka ra shumë në krasim me viteve 90-te, ku ne kemi qenë, domthonë, nxënës. Tashti, fatkesisht, pranimi i kuadrëve në komunën e Çajirit bën pa kritere, po ka shumë lëshime. Ndërtimet, sidomos parkingjet të cilat njeriu në komunën e Çajirit do të shkojnë në mysafir dëkuni, po është shumë vështirë të parkohet. Ju, përderisa vetë jeni në komunën e Çajirit, këto probleme çdo ditë i hasin. Këto duhet ndryshon. 20 vitet e fundit, ndërtimet të cilët janë bërë në komunën e Çajirit, fatkesisht nuk lejojnë që sot sado pak kërkesat elementare, domthonë, për një jetë normale të jenë në komunën e Çajirit. Në rregull. Si qëndron Çajiri në aspekt të pastërtisë, në aspektin e këndit lojrave, këndeve sportive, do flasim vetëm pas pak, sepse do kalojmë që të ndjekim vetëm pak minuta marketing dhe rikthehemi për të vazhduar bisedën në studio.
Cause I've been fooled in the past, but still I fall in love too easily. I fall in love too fast. Dytë dhe falemendrojmë Beharin për të interpretim të jashtëzakonshëm dhe që e shoqëroi në kitarë. Padyshim edhe Filipin që e shoqëroi. Tani ishim tek pyetja se si jetohet në Çajir dhe na kanë ngelur edhe dy përgjigje pa i marr. Normalisht do mundohemi të jemi sa më të shkurtër dhe të saktë atë që e themi, pa u zgjatur shumë të humbasim kohën televizive. Atëherë zotri Zudi, është fjala për juve, si jetohet në Çajir? Si jetohet në Çajir? Një ditë e zakonshme jotja, mund ta përshkruar si është në Çajir ditë e zakonshme jotja? Epse të gjithë në fakt e duam Çajirin. Po, pa dyshim pa. Kështë fakt. Tash do t'i tregoj problemet, por letësh ti detektosh problemet, duhet edhe t'japi zgjidhje për problemet. Prandaj, do t'i tregoj 2-3 problemet, cilat janë madhore, pastaj edhe zgjidhjet. Ne që e kemi në plan, që mendojmë që mbrenda 2 vitet mandatit, do zgjidhen. Si, problemi me komunikacionin është problem madhor në Çajir. Kemi në plan programin ton, kemi të bëjmë parkingje nën toksore në hapsirat publike. Do zgjidhet komunikacioni edhe parkimi me rrugë një kafshe dhe parkingje. Të kërkojnë ndjes shumë, nuk duat që të ndërpres të formë, por ideja është, ne po pyesim si po jetohet, si jeton ju momentalisht në Çajir, dhe me thënë, si është një ditë jotja e zakonshme në Çajir, që mos shkojmë në atë pjesën e shpalosjes ndoshtat një plan, programi politik që e ka. Do me thëmë flasin për gjendjen aktuale. Si e tonë po, zudiu në Çajir, do me thëmë. Problemi numër një është komunikacioni. Filove si detektosh të siguria, të gjatë mungojnë. Gjdo 37 orë në Çajir kemi një vjedhje. Komunikacioni, mundet kultura, sporti, arsimi, ka shumë probleme. Një ditë e thjesht në Çajir, duhet kalosh nëse e bicikliqist, s'mund të ecish, s'ka rrugë, po, s'ka shtigje për bicikl, po edhe nëse je në trotuar, do kesh problem, me vetur je në kolon, këmpësor je i rezikum ose nga motocikletat, ose nga automjetet, ose nga bicikletat, nga që është një rëmujt totale, një dezorganizim total. Tu ka faje dhe komune dhe qyteti Shkupit, e kështu me radhë, e kështu me radhë, mos t'i detektoj fajet, për këto janë problemet. Duhet kalosh në një rëmuj, pas taj që të arrish deri në punë dhe të fillosh ditën. Ja, po bëj një shkurtër fare. Sa kohë i nevojitet zotëriu që të shkoj të blej një bukë? Që të shkoj të blej një bukë, po themi. Jo, një bukë kam afër aty. Ose nga shtëpia të arrish deri tek hoteli, ta themi. Nga shtëpia të arrish deri tek hoteli ke problemin e rrugës Cvetan Dimov, Çajirçania ja Pasha Bit Pazari. Pa dyshim se mundesh ti hash një dy çame të mira, sepse je këtu ose pse si aty. Kjo është numër 1. E dyta... Kjo është çështje kulture. Po çështje kulture, po çka të bëj ai qytetarit i cili ju ka zënë rruga, ju ka zënë trotuari, ka dalë njëri me market, tjetri ju ka dërtime pa leje, hapësira publike të uzurpume. Tash ti duhesh, na jemi të Çajirit, nuk jemi të Parisit. Duhet t'i kalojmë ato probleme dhe të arrim punë. Edhe arrim punë edhe duhet zakonisht të filloj ditën mëngjes shumë, edhe atëherë kur nuk ka shumë komunikacion në Çajir, mirë po përsëri ka, pastaj duhet ta pish një kafe që të qetësohesh se si arrita të mbri deri këtu. Shpeshherë kam dalë edhe si këmbësor kam tentuar të shkoj edhe në punë me biçikletë, jo, t'ua them drejtën. Mirë po, kjo është jeta, pastaj kur të kthehesh në shtëpi, po e mbarove punën në ora 4 ose në ora 5, kur të kthehesh në shtëpi është edhe një problem po i njëjti. Me autokolon, me ato probleme. Një buk është kollaj ta blesh Çajir, s'është problem. Nëse është pyetja konkrete ajo. Kam thjesht një lloj kureshtje. Ke biçikletë në shtëpi meqense the jo me biçikletë? Jo, thash jo me biçikletë, nuk kam biçikletë. Nuk ke biçikletë? Jo, nuk kam. Tani kalon te zonja Purinit na tregoj se si është jeta për ju në Çajir. Un vetëm një replik që tha objektet e uzurpuara, Alianca e ka drejtorinë. Inspektoratin Republikan, kështu që shumë lehtë e ka në Çajir,
t'i rënoj të gjithë objektet që janë të uzurpuara ose pa leje. Duhet ta din, zotri Zudiu. Këtë kam informat sot që Alianca po menaxhoj ka me inspektoriatin për ndërtime pa leje ose me leje. Tash, publikisht me them unë nuk e di, sot do reagoj. Për ndryshe, Qairi është shumë i bukur. Qairi është komuna më e vjetër në qytetin e Shkupit. Qairi është një ndër komunat që ka më shumë gjelbrim rrethe për çark saj. Komuna Qair, une nuk them se është, por kur po e përmendim, do me thënë komunikacion, kjo ndodhë në gjitha metropolet evropiane. Por, unë nuk do të shpalos tash programin e kryetarit Visar, se a i do të shpalos sonte në emisionin e juaj, por dua të them se në Qair jetohet bukur, në Qair ka palestra për sport, në Qair ka stadioni i renovuar, që edhe gjenerata të vogla, tash janë futbalera me emër, është i renovuar. Qairi ka kënde për fëmi, të gjithë këndet ose të gjithë parqet që i ka Qairi janë me lodra për fëmi. Qairi ka leximore, Qairi ka gjën më të shtrejt prej gjithë qytetit ose prej, ta marim gjithë Maqedonisë, e ka pikën turistike më të rëndësishme qarshin e vjetër. Ku qarshia e vjetër para ca viteve, në ora 5 mbrëmje ti s'ke pas guxim të kalosh në për qarshi. Tash ti qarshia e vjetër i mbledh të gjithë të rritë, do me thënë të gjithë argëtohen aty, edhe kështu që une jetën çdo herë kam pas të mirë në Qair, e kam dhe do ta kem, për atë arsye jam edhe e kandiduar që së bashku me miqët e mi, edhe Ridvanin, edhe Zudin, të jepni kontributin tuaj për të përmirësuar kontributin më të madh për gjitha ato që i tha që ka, edhe une jam në disa që vetë edhe kritikoj kryetarët e më hershëm ose, por ne do të jemi aty një fjalë fuqishme që jo secili projekt do të kalon aq lehtë prej ne. Realisht ju jeni ato të cilët do t'i votoni projektet e komunës. Tani, zonja Purini, nga gjithë të që i përmendët, cilën nga këto vende e frekuenton më shpesh, ose cilën nga këto, sa i frekuenton këto vende që përmendët? Qoftë qarshin, qoftë parqet, përfëmi, këto... Tani, vetë ndoshta nuk lozni, po keni në imbes, ose dikën në që e qoni. Unë jam rritë në parkun e Qairit. Do me thënë, gjithë fëminin e kam kaluar në parkun e Qairit. Në rinin të time që e përmenda më herët, nuk kanë frekventuar qarshin, se nuk ka qenë ndryquar, dyqanet kanë qenë të mbyllura, artizanate pak ka pas, në krahasim me ditën e sotshme. Do me thënë, qarshin e frekventojmë të gjithë, edhe unë, edhe Zudiu, edhe sigurisht doktori, e frekventojmë të gjithë, sidomos edhe fëmijët tanë, sepse qarshia të ofron edhe shumë përmbajtje kulturore. Me siguri se si televizion i keni ndjek, jo vetëm mandej. Mandej është atri për të rritur dhe fëmi, që bën një buj shumë të madhe, kanë ku shkojnë dhe shojnë qfaqet reja. Nuk mund të themi se Qairin do të shiqojnë vetëm zi. Jo, ka edhe dziza që duhet edhe po i kultivojmë me vite. Sigurisht. E tani, një pyetje tjetër, do t'ja drejtoj doktorit. A mendoni se pacientët tuaj do shërbejnë si votues të besës? Si edhe njërë? A mendoni se pacientët tuaj do shërbejnë, themi njohje tuaj, a pacientët e më parshëm, do të shërbejnë si votues të besës? Shë që, me qenë se figura ima është publike, jam mjek, të më thonë specialist i kirurgjisë, dhe duhet ndarë, do më në politika, me qështjen privat, apo sidomos në mjekësi, sepse në mjekësi nuk ka, do më hëmë, ta saj partijë, apo se partijë, gjdo kush e ka bindjen e vetë, gjdo kush ka meritat e vetë, qoftë nga kandidatët tjerë, kanë kontribu me jetën e tyre, me veprimtarin e tyre gjatë jetës, kanë kontribu për komunën e Qairit, besoj që gjdo kush ka peshën e vetë, thonë një fjalë populore, guri peshon vendin e vetë më shumë. Kështë që zë kush nga ne peshonat
aq sa peshon. Këto do shohim me 17 tetor. Pacientët cilët i kam shërbyer unë me vite, gati 20 vite, shërbyer që sot ta shfrytëzoj për marketing politik apo për karrierë, kam kryer detyrën time si profesionist. Ajo ngelet merita tjetër kush që e vlerëson. Besoj në Zot se ai është krijuesi. Po, edhe po të jenë votues nuk është asgjë negative, sigurisht. Tash ti gjë kush? Jam blesar, me siguri. Tash duhen vota, duhen. Edhe ato do të votojnë, edhe ish pacientët do të votojnë, po besoj që sado kudo direkta ndikon domosdoshmë veprimtaria që ne ke zhvilluar gjatë jetës. Ashtu. E tani edhe një pyetje tjetër, sepse kemi arritur realisht drejt fundit, por shfrytëzoj ato pyetje pak më të nxehta që na kanë bërë. Pyetja e fundit do vlej për të tre, do vlej. Tani si me zonjën Purini, meqense është femër. Patjetër, në rregull, patjetër. E bëjmë një lloj, supozojmë sikur nuk ke drejt votosh BD-i. Kujt nga këta të dy do ja jepi votën? Do ja jepje Besës apo Aleancës? Aleancës për shqiptarët, Besë. Këtë nuk e kam menduar asnjëherë, sepse do me thënë, nuk do t'ia kisha dhënë votën, tha, votën, votën asaj partije që do me thënë ka urrejtje dhe agresivitet. Unë jam prej fillim në Bashkimin Demokratik për Integrim, unë e çmoj liderin ton, Ali Ahmeti, me mirësin, me butësin e ti, dhe me punën e ti komptare, që asniherë nuk devijoj prej vizionit që ka aj. Do me thënë, unë po të kisha votu, prap do të kisha votu Bashkimin Demokratik. Jo, ne tani prandaj jemi pastel, emision kulturor. Emision, po thash, do me thënë, nuk e votoj partinë. E ke patjetër, zonja Purini, e ke patjetër njët na thosh, ose Zudiu do ja jepje votën si këshilltar, ose zotri Ridvan Bajrami. Të themi Besës ose Aleancës për Shqiptarët. Unë Ridvanin sonte e njoftova, Zudin e kam mik shumë të mirë. Familjarisht jemi të lidhun. Familjarisht jemi të lidhun. Një detalj do t'a tregoj, kur e postoj në rjetë social Zudiu, që është bartës i listës, unë i aurova. Do me thënë, Zudiu t'i aurova sukses, kandidatimin, krejt. Po Zudiu nuk ma kthej mu. Pse? Që do me thënë... Publikisht kërkoj falje, është gabim im. Do me thënë... Publikisht është një përgjigje. Pa dyshim. Do me thënë, prap se prap, ne jemi miq, ne kontribojmë njëjtë, sa e du vendin tim unë, e donë edhe Zudiu, edhe Ridvani, jemi oponent politik, që është krejt normale, por prap them se... A të ndihmoj, zonja Purini, po, unë po e jap një supozim, më duke cikur po nënkupton që do ja jepje votën partiz Besa. Vetëm unë ta pohoj. Pyetja është patjetër e kemi ashtë në votën. Në formë loje, po e bëjmë formë loje, pranda jemi pastel, nuk jemi klik plus. Jo, atëre do të kisha, atëre po e ndaj familjen, se cili do një partiz tjetër. Po unë prapë më gjelem Bashkimin Demokratik për Integrim. Okay, por votën, nëse nuk... Kjo s'diskutohet, tu pastel, kuj do ja jepje? Qëse ka nevoj me indihmu. Aleanca ose Besa? Po thash dhe thash. Besa? Unë, jo. Jo, me botë kuptimet, jo. Okej, femrat janë më të vështira në këtë aspekt. Jo, edhe nuk e lejoj. Po mos të ishe pjesë e Aleancës për Shqiptarët, BD-s ose Besës doja e përgjotën? Jo, po mos të ishe, ta supozojmë sikur s'ke drejt të votosh. Jo, është e njëjta pyetje, apo? Pa tjetër, është ajo pyetje, po. Pa dashur të replikoj, ndaj zonjës Sermine. Pak u akuzova se jemi destruktiv ose gjithë shka shofim zi. Pa dyshim se ka shumë punë të mira, po unë mendoj se mundet edhe mundeshte të bëhet shumë më mirë deri tash. Prandaj edhe dua ta theksoj këtë, ta nënvizoj se ka shumë punë të mira, do e lidh me dhënjen e votës. Prandaj edhe po dua ta shtjelloj pak. Për arsye se si karakter jam pozitiv. Prandaj edhe i tregova problemet dhe zgjidhjet. Duhet një problem, po ta tregosh, edhe nuk jep zgjidhje, atëherë je destruktive dhe je negative dhe shef gjithçka zi. Unë e shof gotën gjysmë mbushur, jo gjysmë zbrast. Jam si karakter, si tip, jam shumë pozitiv.
me gjitha problemet që mundet të mvinë jetë, përsëri i shoh me sy pozitiv. Prandaj edhe politikën, edhe komunën, edhe çajirin, edhe votën, kujdo ja kisha vënë, e shoh me pozitivitet. Unë kam besim, po, unë kam besim, ta shy të regoj, unë kam besim se zonja Sermine, edhe BDI-ja, gjatë 20 viteve, kam bërë punë edhe të mira, edhe pse janë në minimum, po nuk është gjithë shka zi. Ta shë ndoshtë alianca para meje, zdi sa viti, unë jam herët në politikë. Zdi si ka funksionu destruktiviteti apo negativiteti, vetëm zi, se ashtu akuzohet, për gjithë shka opozita i ka fajtë pëse është zi, mendon. Mendon si i tregon problemet e qytetarëve, po pa marë parasysh. Unë e votën, pa pik dyshimi do ja ipja zonja Sermine. Iqë zdo isha me mdu. E marëm një përgjigje. Tani shumë e mirë. Zotri Ridvan, e njëta pyetje vlen edhe për ju. Për kë do shkon të vota? Për Zudiun, Aleancën, apo për BDI-n zonja Sermine? Doktor, ti bëj dy. Të dyve ju kësha rëthe kukës. Po cilën dhe ta theksoj e pak më tepër? Përderisa, mirësh me politikë, zërë kërkon ndryshimin, dhe mohon... Je i knaqën me këtë, nëse ju edhe ju jeni të knaqën me këtë gjendje, atëherë duhet të vazhdojnë këj proces. E mora votën, për ndryshim? Kjo që duhet këtë risi, gjëherë risia si edhe pozitivitet. Kjo që vota ju e të shkonte për Aleancën? Përse i është vota është e mshevt, e fshehur. Duhet me jadhon diku, jashtë është pytja. Jo, duhet, mi po përse i karakteristikat individuale, karakteristikat e jetës, se sa qofë personin në fjallë, qofë zonja, kanë peshën e vetë, kanë lidhë shmërinë, kanë, përsi këtu ishte lidhë shmërija, kjo miqësia, ndërmetrejtë. Po, na jemi... Pas ka pilit, fillon me njëherë miqësia që i kishit para se të njësë misionit. Mi po, vota është e mshefët dhe duhet të votohet në basë asaj që të flenë zemë. Êshtë shumë mirë. Dhe një pyetje të fundit kemi, cila, mirë po shumë shkurt kjo përgjigje, cila do të ishte porosia juaj për votuesit e partijës të cilës ju i takoni dhe votuesit e të gjitha partive? Primejtu? Partijës. Dhe me thënë, unë jam bartës e listës të Bashkimit Demokrati për Integrim, iftoj të gjithë qytetarët, që të përkrahim programin e Zotri Visar Ganiut, kandidatit për komunën e Çajirit, sepse mendoj se së bashku do t'i arrim më tepër për një cilësi të mirë të jetës, për një gjelbrim më të madhë, për një pastërti më të madhe, për një jetë edhe më të mirë në Çajir se që është tash. Dhe në fund, për shkak se jemi në gjendje pandemie, ju dëshiroj të gjithë qytetarëve shëndet të plot, kujdes në zgjedhje, maska dhe preventiva din edhe doktori të gjithë të kemi kujdes, sepse prapë se prapë shëndeti është më i rëndësishëm se gjithat të tjerat. Pa ti dhe, bile doktori në pillim më pyet, ja vendosi maska ose jo, ta shoj heqim për emisioni. Dhe të shifemi në fitoren e madhe të kandidatit Visar Ganiu në Çajirin tonë. Oke, ishte pak thirrje politike, gjithsesi. E po tashti politike. Në regull. Zëdi, porosia ishte për votuesit tuaj dhe votuesit e të gjitha partive tjera. Unë zdoboj shumë... Që të kemi fushat sa më qytetare, kjo ishte edhe tema. Ajo ishte edhe qëllimi. Kisha ftu të votojnë për program, të votojnë për ndryshim, sepse e dim, 20 vite është e njëta, është ajo. Gjithë Çajiri e din se qka ka ndodhë edhe me gjelbrimet, po ka gjelbrim, po shumë gjelbrim është uzurpu. Iftoj, le të votojmë për ndryshim, pika konkrete, zgjidhje konkrete, fushat pozitive, gjithë jemi të lidhur, Çajiri është ashtu, Shkupi është i vogull, Çajiri është edhe më i vogull, gjithë jemi të lidhur, familjar, si kur shembulli me mua dhe me zonjën Sermine, gjithë jemi të lidhur, politikisht mundemi të kemi mendim ndryshe, mirë po jemi fund-fundit jemi njerës, jemi shqiptar, dhe duhet të përkrajmë opcionin i cili unë mendoj, shpresoj dhe ju premtoj se gjitha pikat që e përsëris e ritheksoj me shumë pak pun, vetëm dalë korupcionin, me shumë pak pun munden kryen projekte cilat do t'i ndjenjë qytetar që vitin e parë, 6 mujt e para, vitin e parë, 2 vitet e para. Pra ndaj iftojt na
për krajnë, të bëhet një ndryshim dhe t'ja u dëshmojmë se mundet ndryshe, ka ndryshe, ka pozitivitet, mundet qajiri. Jo qajiri tjetë në përmediumet e Macedonisë, tjetë komuna më e keqe. Jo qajiri tjetë destruktiv, se ashtu është 20 vjetë. Lësho lajmet e televizioneve, qajiri është destruktiv, qajiri vive, qajiri vrahet, qajiri sulmohet, qajiri kështu. Me pozitivitet, me projekte konkrete, jo premtime që nuk mbahen, si që jemi mësu, unë zotojmë se premtime do t'i mbajmë, na jip një votën, shifne qka do në thot pun, menager, si kryen në ko rekord të shkurt, me pak pun, vetëm me seriozitet dhe me drejtësi. E qartë. Doktor Kuaj, juaj, për përësin në fund. Besoj që një fushat dhe jetë e lirë, demokratike, e kulturuar në gjithë kandidatët, sidomos kërkoj që në ditën e zgjedhjeve të jetë një ditë feste, jo domthonë ditë zënkash, me qenë se kohën e fundit fatkeqësisht domthonë problemet që sidomos vrasjeve domthonë muajt e fundit janë bërë sikur se të përditshme, mos tam si në Texas, fatkeqësia që ndran këtu, e ndije revoltën e gjithë qytetarëve të Çajirit. Shpresoj që këto 3 javë të jetë më e qetë se kohën që kemi kaluar deri tani. I ftoj të gjithë banorët e Çajirit dalin, të votojnë me dinjitet dhe ta votojnë ato që i flenë në zemër, jo ato të cilët kërkojnë me çdo çmim votë, sepse kjo është kohë fushate, premtimet janë të mëdhaja. Mirë po, se sa do ketë mundësi dhe më të realizohen këto premtime, do të shohim. Do e shohim, dhe më në 4 vite të arshme. Ato e dim më smirë se kush mund të leviz projektet e mëdha, si në mësë për Komunën e Çajirit. Komunën e Çajirit kërkojnë, pa keq kuptime, kërkojnë burra, që duhet bërë një ndryshim, si në mësë për të mirë, që të ketë një jetë më të mirë, si kurse në komunat tjera. Nuk tham që është gjithë shka zi, unë jam rritur në Çajir, ka pjesën e bukur, të rinis, sidomos me qashin, me tregun e gjelbërt, ka do levizje janë të pakta, mi po Çajiri kërkon në ndryshim radikal. Ashtë. E këtë përmbyllim në fakt këtë biset që rezultoj të jetë e këndshme në fund me këto përësi shumë të bukra nga na juaj, ishte shumë knaci dhe unë për në fund desha të shtoj edhe një pik që duhej në fakt që ta diskutonim. Shpresojmë shumë që të rrisim gjenerata të cilat nuk dhe të bjen prej e luftrave virtuale në ko fushatash, me sharje, me ofendimet ndryshme. Shpresojmë që këtë vit mos të kemi në një numër të madhë të tila në rjetët sociale. Faleminderit shumë, ishte shumë knasi që ju kishim. Faleminderit knasi, faleminderit për ftesën. Në fitoret. Patjetër. Edhe pse ju premtuam shikuesve që do të flisni për gjithçka përveç për politikë, mirë po të ftosh në fakt bartës të listave dhe të mos flasësh për politikë. Sadopak është e pamundur. Është e vështirë që të ikësh debateve. Mirë, për ta përmbyllur sa më shumë këtë epizod valon, do ta përmbyllim me një këngë që ta balancojmë gjithë atmosferën që e kishim sot. Patjetër. Ndërkaq vazhdoni të na ndiqni ditët e tjera në të cilat do të vazhdojmë duke pasur të ftuar kandidatë të komunave, padyshim me familjarët e tyre, gjithashtu edhe me bartës të listave në për komunat të tjera, të cilat do t'i shqellojmë këtu për të treguar një qytetërim sa më të lartë të mundshëm në Maqedoninë tonë. Ashtu. Bashkë miru pafshim dhe të tjera. E Behar, është zgjidhja juaj në fakt për këngën përfundimtare. Miru pafshim. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. Premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way we are. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. Cause you want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading, yeah, yeah, yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night, come on, dance with me. I'm levitating you, moonlight. You're my starlight. I need you all night, come on, dance with me. I'm
shumë e vërtetë. I believe that you're for me, I feel it in my energy, I see it's written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never, baby, nothing's ever, ever too far. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shine us the way we are. I feel like we're forever every time we get together, but whatever, let's get lost in Mars. Cause you want me, I want you, baby, my sugar boo. I'm levitating, the Milky Way, we're renegading, yeah, yeah, yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night, come on, dance with me. I'm levitating you, moonlight, you're my starlight. I need you all night, come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride, yeah, yeah, yeah. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Faleminderit.